Atëherë ti rikthehemi përsëri asaj që ju e thot fillim. Fajin për këtë e ka shtërpsia intelektuale. Atëtarë sa harçitarë po edhe fitetarë apo jo. Pra janë një lloj fajtor, po juve. Patjetër sepse për shembull ai që ka një shtëpi aty të mirë antike. Ai do të ditë të paktën bënte restaurimin dhe për vlerat e tij personale. Ta bënte siç kishte qenë. Qoftë sovajat e pasada etj. Profesor, pa diskutim që njëri nga themelet e kombit, përveç historisë, dyre është edhe kujtesa. Kujtesa e kulturës shqiptare, po e traditës e historisë shqiptare, duke qenë se neve nuk kemi shumë dokumenta të shkruara, ka qenë folklori. Kanë qenë këngët, kanë qenë vallet, kanë qenë veshjet, kanë qenë tradita që neve kemi pasur. Sot, po shikojmë që të gjitha këto janë përshkruar dhe janë kthyer në një tallavat. Madje edhe historia polifonia arabe, e cila është vërtet një vlerë e kulturshme. Edhe kjo është e cënuar, ne tash dimë vetëm këngët me luftë, edhe me gjak, me vrasjen e me prerjen, në kohë që historia polifonia ka këngët e vërgimit, ka ninulla, ka këngët e dasmës, ka këngët e tjera në trashëgimin tonë kulturore. Çfarë vendizën këto? Dhe duke qenë se jeni i fushës dhe jeni mësues, në tekstet e historisë, të trashëgimisë kulturore që bëjnë nxënësit tanë, si janë të pasqyruara këto?